Dikur treni ishte mjeti më i përdorur nga qytetarët, ndërsa sot vërehet krejt e kundërta. Ky është stacioni e kurudhor në qytetin e Elbasanit, megjithatë shumë pak njerëz, kryesisht të moshuarit ose nostalgjikët, preferojnë të udhtojnë me tren. Unë me tren ta shikoj herë qysh, s'ko mos thua si herë, ta shikoj herë. Edhe në qofë se mu më pëlqen gjithmonë, iki me trenu, pëse s'ka një problem fare. Ma pak pare, kushtet tren, nëse diskuta për kushtet. Kushtet shumë të vështira, erë pa drita, jeres pak shumë. I ditë ishim vetëm në dy plaka ishim nga Librarët. Për shefin e shërbimit udhëtar të Hekurudhës, Veli Dishanin, zgjedhja e udhëtimit me tren është më pak e kushtueshme. 100 herë më mirë se në taksi, e në fugon. I 100 herë më e sigur dje këtu. Po nuk, po gëdisin Hekurudhën që të bëhet se në kohën e monizmit kaloi 24 orë, 24 trena. Gjithë malli i Shqipërisë, gjithë pasagerët vinë këtu. Por ajo është të bënë përshtypje përveç praktisjes nga udhëtarët, janë xhamat e krisur dhe kushtet e këqija në sistemin hekurudhor.